Një gjë tjetër që dreta shreja dhe si pytje, do me thënë në panel, mësuam që ka akoma qifte në plazh, jo vetëm ndarje dhe divorce, dhe duat pysë se cilin nga ju ishit të shoqëruar apo vetëm. Ajër, Jola! Dhe Jola, se nga familja. Kujtja drejton këtë pytje? Kristi pari, me qënë se. Kristi ka deklaruar që është dashuruar dhe kartë 5 minuta e dha koha jo sa për sot. Me këj i ka jo me pushime. Jo, jo. Në vetë, brënda. E kryca jo, Kristi. I do të fëtu brënda? E shep qërësi këtu po, gëftit e i thot. E ka me tag, kodin e ka me tag. Jo, unë i kam kaluar dhe vetë, jo me jo, mund të bësha ka. Unë i kam kaluar dhe vetë dhe... Se me vërtet të kyqë, se kam dhe. Dea është e dashura jote, se i kishe kaluar dhe të? Jo, ajo është një fetish, unë a, oke. Dea Michelle është dashura jote? A të vetish më të kjetë të vetë, jetë me kyqë. Dea në kam të dashur unë? Dea është e dashura jote nga që i ke kaluar dhe pushimë. E ka sharuar i pushimë on top, nuk është dashura. Nuk e tim se e mbajmë të ide në gjallë që u me Dea, nuk me Dea, unë jemi thjesht një... Për Dea në tofë të kjomë. Për Dea... Dea është të përse unë të kërdi. Jo, jo, jo. Dea ishe në ditlinë e time. Për bletë hama në arjen të në temë. Dhe gjosë, do thotë kjo që ishte aty edhe... Po thuj që s'ka histori. Atër, këthemi këtë turizmi, shpetë, Fiori. Përsa i përket turizmit, edhe unë kam parë këtë vit një dyndje te për të madhe njerëzish nga e shteti dhe duat të them që edhe unë kalova pushimet në të njëtë vënd që ka shënë Belinda dhe kam parë për thuaj se pot njëtë ndryshim. Kishte më shumë thuaj se shqiptar. Qa kemi parë në këtë vit se marë mikrofon gjithë dhe të gjithë thonë që kam parë dy një turistës. Po, dhe nuk thonë asë gjithë. Unë kam parë nga unë personalisht Ronaldo, flasë për qëtë sinë timë. Po flasë për anë negative. Se mua të huaj më shumë kërë bëjmë anë negative. Cila është anë negative? Anë negative është unë kam pushuar si që kam pushuar vjetë. Qëtësin që kam pasë unë vjetë nuk e kisha këtë vit. Po pëse është negative? Ti e me pushime. Të qëtësia? Ti, a e me pushime. Po, po, shko në dhe në mërë në dhe përgjithshme. E ishë prish cilësia gocës? Nga turistë? Po, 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 lëri një këto qëtësi, të ju ndaj vini në dërmi për të mos qënë të qeta tani, lëri këto. Po ti vete për të gjuaj, të nuk vete për pushime, nuk vete njëri në dërmi për pushime, vete të gjuaj, në vete të gjuaj. Jo, kërëm bëjë, kërëm 2 vjetë për bajtë. Jo, mi gotë, ajo, ajo, i kërëm e shëruar, në s'ka shua, në shko. E, tani shkohën në dërmi për të qënë e qëtë, asë njerë nuk vete njëri në dërmi për të qënë e qëtë. Kjoj baroni ti. Jo, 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 ka diçka, ka diçka. Edhe mund të jetë ka diçka tjetër. Të gjithë kanë fondë bukura, jo, ka gjëra bukura. Jo, vjeti se me vitë një orë. Shiko, edhe sikur të kemi dikë tjetër në krah. Si po do Fiori që kam qenë me dikë tjetër? Pra, dihesh mirë kur shikon njerëz të bukur, njerëz të paraqitur, kur nuk do të gatmohesh. Po dhe kur të kënaqet syri, je më se i mjaftueshëm, nuk do të lirton me sy dhe nuk është mëkat.